ne dakordsohemi për të bashkuar forcat dhe të punojmë me njëri tjetrin në shërbim të popullit shqiptar. Se ndryshimi po vjen, se ndryshimi është i pa i vetushëm dhe se ditë më të mira kanë përpara të gjithë shqiptarët kudo që jetojnë. Ne si LSI dhe PD do të vijojmë të jemi dy entitete me identitetin e tyre. Zotohemi se do të gjejmë gjuhën e përbashkët, të bashkëpunimit dhe të punojmë fort me njëri tjetrin duke vendosur gjithmonë përpara interesin e Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Dua të garantoj të gjithë shqiptarët se ky është një partnership i ndërtuar për të zgjatur jo vetëm gjatë fushatës elektorale, por edhe në qeverisjen e re të Lëvizjes Socialiste për Integrim me Partinë Demokratike. Udhëtimi ynë i përbashkët për të ndryshuar Shqipërinë fillon sot. Koalicioni ynë, Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ka bashkuar të gjitha forcat për të garantuar që 25 prilli të jetë dita e ndryshimit.